Nëse ka kërkesa, pse jo? Është shumë normale. Nuk është fotografia nudo për me qesh me te, si shpo bën Adriana. Nuk qesh apo atë, po më ranë mend diçka, thashë, njëri parë që dënë me të desh, jo mëne. Me shiju. Kësa në më shkojnë mend, kështu që... Me e shiju estetikisht edhe natyrisht me arrit një komunikim vizuel, po edhe shpirtnor me ato që ka shë. Kjo është misioni i artit nudo, po edhe artit fotografi. Një vulletare për një fotografi të tilë, tash më është faqë publikisht. Për që të atë kesha, më falë nëse e kesh kuptohë. Kështu që, jave, bëna i gare edhe onë, kemi drejt me bëj gare ka pak. Po, keni drejt, mirë. Në regull. Kështu që ofertën që ma dhe, mu në është me plëcu. Po mendoj, atë premtimin që the e para do t'jemë. Jakovandri në Kosovës apo dhe më të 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 në parlamenti nuk është për ato. Po, onë po bëj hajgare, mere si hajgare. Rejt hajgare e paske ba. Okej. Po në regull tash po të referona si artiste, jo si politikane, se asë njëherë nuk du me... Për shkodroni në provokoj, pra ndaj në futin këtë farë. Okej, nuk ka lidhje, onë prapë porri që ashtë të qysh, thash në fillim si Adrian.